procesin zgjedhor. E dim pra që ka nisur në bazë të disa diskutimeve, disa exit polleve këto rezultatet kur dolën, dhe një gjë e tillë pastaj duket se u bë problem për qeveritarët dhe jo vetëm. Ishte, mund të them kështu, që exit pollet përveç se paralajmëruan pra pak a shumë rezultatet, ishte një vend, një qytet, një komunë që ngjalli diskutim pastaj. Po flasu për Mitrovicën. Ishte një gjë krejtësisht ndryshe që paraqitej në exit poll dhe krejtësisht ndryshe në rezultatin e zgjedhjeve, pra në rezultatin që erdhe nga numrimi i votave në Mitrovicë dhe u publikua pra në KQZ. Për këtë, pastaj dolën në konferencë edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti, i cili pra tha që duhet të shikohet këto exit pollet, pasi që sipas tij po bëhet inxhiniering me to. Dhe më vonë pam edhe një deklarim mbështetës, po them kështu, të Donika Gorvallës ndaj kësaj deklarate të Kurtit, dhe dje pam një lajm tjetër që erdhi, pra që prokuroria ka nisur hetimet për të shqyrtuar këtë procesin e votave në Mitrovicë. E gjitha kjo pra mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë, dhe Mitrovica është në mesin e 17 komunave që kanë shkuar në balotazh. Na presim pra një mori komunash, po them kështu, në zgjedhjet e 9 nëntorit, për çka do të mbetet të shihet se kush do të prij apo jo. Kemi parë pra që në disa komuna ka qenë e pritshme fitoria dhe ashtu edhe ndodhi, por të disa të tjera ishte befasi edhe balotazhi, por edhe fitoria. Për kë po flasim dhe përveç këtyre, do të flasim edhe për zgjedhjet parlamentare me të ftuarit tonë, për të cilat pra e dim që janë paralajmëruar se mund të ndodhin. Kemi pasur një deklarim edhe të Kurtit për çka thotë që do të nisë bisedimet gjatë kësaj jave dhe t'i ftoj pra partitë në diskutime për të parë një mundësi për të formuar qeverinë, dhe nëse jo, do të shkojnë drejt zgjedhjeve. A do të ketë zgjedhje në dhjetor, janë opsione të ndryshme, janë përmendur ditë më parë edhe në janar, do të flasim me të ftuarit tonë. Kam Valdet Hoxhën, avokat. Valdet, mirëmëngjesi dhe faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjesi, faleminderit për ftesën. Edhe besoj jemi në rregull me zërin, nuk dhja kemi këtu në studio, apo Valdeti ka diçka problem, dhe në studio kam edhe Argjend Softon. Argjend, mirëmëngjesi dhe faleminderit. Faleminderit për ftesën. Po e nisim me ty, Argjend, pro rezultatet 17 komuna në balotazh, si po i sheh? E para është mirë që kemi pasur një proces të rregullt zgjedhor, një proces të qetë zgjedhor në Republikën e Kosovës. Ndërsa sa i përket rezultateve, ato janë rezultate të cilat i kanë nxjerrur qytetari i Republikës Kosovës dhe duhen të respektuar nga të gjithë. Por ajo se çfarë është më shqetësuese janë thirrjet e kryeministrit Albin Kurti, i cili bën thirrje që të rishikohen rezultatet zgjedhore, pra që të rishikohet sidomos rezultati në Mitrovicë, pasi që ato gjitha exit pollet e kanë thënë që fiton Partia Demokratike me Arjan Tahirin, ndërsa nuk ka asnjë mundësi, faktikisht është shumë e dishme që exit pollet ka mundësi që gabojnë, edhe marja e gabimit është me 1-2%, por nuk mund të jetë me 2-13 ose me 10% gabimi ose marja e gabimit, si në këtë rast siç ka ndodhur. Prandaj edhe dje që njoftoi prokuroria e shtetit që ka filluar hetimet lidhur me këto pretendime, mendoj që është një hap i mbarë për ta ruajtur procesin zgjedhor në Mitrovicë. Konsideroj që ky proces ka shkuar në rregull, janë disa befasi, për shembull befasi për mua ka qenë rezultati në Pej, në të cilin kam pritur që do të fitoj zoti Gazmend Muhaxheri pa balotazh, pastaj kam pritur që në Lipjan do të shkohet në balotazh mes LDK-s dhe PDK-s, e që në këtë rast u krye pa balotazh, dhe në Podujev kam pritur që do të shkojmë në balotazh, por që në këtë rast fitoj lëvizja vetëvendosje pa balotazh. Si proces normalisht tani na pret raundi i dytë i zgjedhjeve, që kanë shkuar kryesisht komunat e mëdha, për shembull siç është Prizreni, është Prishtina, Gjilani dhe disa komuna të tjera, të rëndësishme normalisht. Si proces i balotazhit mendoj që tashmë do të vijnë pa koalicionet ose marrëveshjet e mundshme politike mes partive për të fituar zgjedhjet. Ndërsa sa i përket se kush humbi, kush fitoi në raundin e parë,
si shihet në avantazhin më të mirë është lëvizja vetëvendosje, sepse ka shkuar në shumë komuna në balotazh, ndonse nuk besoj që do të mund t'i fitoj të gjitha përveç Gjilanit, por mendoj që aktualisht në këtë raund të parë zgjedhor lëvizja vetëvendosje ka dalë si e para në zgjedhje dhe si fituese e zgjedhjeve lokale, pavarësisht pretendimeve që i ka për shembull Partia Demokratike, e cila thotë që ka numrin më të madh të asamblezëve në nivel të Republikës Kosovës, por që faktikisht rezultatet janë që lëvizja vetëvendosje ka shkuar në më shumë komuna në balotazh, ndonse 3 komuna e pa balotazh ka fituar edhe Partia Demokratike, ashtu siç ka fituar edhe lëvizja vetëvendosje, por në më shumë komuna ka shkuar në balotazh lëvizja vetëvendosje që mundësit jenë të hapura dhe kjo normalisht e të determinon. Për shembull Prizreni, ku janë në balotazh PDK-ja dhe vetëvendosja, mendoj që ato është një diferencë shumë e madhe mes partisë së parë dhe partisë së dytë, e që në këtë rast mendoj që fiton Partia Demokratike pa asnjë problem në balotazh. Në komunat e tjera mendoj që lëvizja vetëvendosje ka vendosur barriera për të bashkëpunuar me partitë e tjera politike dhe si pasojë e kësaj edhe nuk do të mund të krijojë koalicione me partitë për çka edhe do t'i kushtojë në balotazh. Po, dhe Valdet besoj po më dëgjon tash, pra si ishe te këto zgjedhjet deri tash, a pati një rezultat kush fitoi realisht, sepse 17 komuna janë në balotazh? Shiko, fitues absolut i zgjedhjeve janë vetëm qytetarët, dhe kjo me organizimin e mirë zgjedhjeve, me kulturën e lartë politike, me qetësinë e tyre. Pra, kjo është fitoria më e madhe si vend. Përndryshe, rezultati konkret dhe praktik është vështirë i lexueshëm, apo më mirë me thonë lehtë interpretueshëm, sepse nëse marrim numrin e asamblezëve, kemi PDK-n të parën, tashmë dihet numri për asamble komunale, për secilën parti politike. Pastaj LDK dhe VV. Nëse marrim kandidatët për kryetar të komunave, atëherë është gara hapur. Nëse interpretojmë rëndësinë e kryeqytetit, atëherë gjasat që LDK ta fitoj si e para kryeqytetin janë të mëdha dhe duke pas parasysh specifikat e kryeqytetit e qeverisjes së gjysmës së Kosovës, pothuajse, atëherë del të jetë fitues i zgjedhjeve ai që fiton kryeqytetin, realisht LDK. Pra është e interpretueshme varësisht prej këndit dhe informatave që i fusim në interpretim. Por gjithçka do të përfundojë në balotazh, pra aty do të jenë përcaktues duke ditur rëndësinë e zgjedhjes së kryetarëve të komunave, kompetencat ekzekutive që ka një kryetar komunës, atëherë ai që do të fitojë më shumë komuna do të jetë fituesi i zgjedhjeve, sepse do të jetë e lehtë pastaj arritja e koalicioneve, qoftë formale me parti tjera opozitare për të arritur shumicën në asamble, apo edhe me siç është praktik në vendin tonë, ka koalicione të heshtura apo individuale me asamblesë për interesat caktuara politike natyrshëm. Kështu që është herë të flasim për fituesin, por duhet përgatitemi për zgjedhjet e përgjithshme menjëherë mas balotazhit para fund vitit 2026. Po, para se tek shkojmë tek zgjedhjet parlamentare, kështu dua të pyes Valdet për këtë, a e ke prit që kanë me zhukat shumë komuna? A ishte befasi për ty në balotazh? Jo, nuk ishte asnjë befasi, ne jemi njës këtyre rrethana këtij procesi, nuk ishte asnjë befasi, pritje mund të ketë pasur dikush, por ata që njohin procesin, nuk besoj që mund të kenë qenë befasuar, për shkak të edhe matjeve paraprake që kanë qenë para zgjedhjeve, jo të gjithë kanë pasur qasje, ndoshta edhe në atë prizmë mund po them, kam pas disa informacione nga njerëz që kanë qenë afër sondazheve, prandaj gjithçka ka qenë brenda pritshmërive, mund të jetë rezultati pak a shumë jo i pritshëm me përqindje, por se kush do të ketë gjasa më tepër të fitoj komunat është brenda pritshmërive. Dhe kështu që po besoj edhe pavarësisht që ka balotazh në disa komuna, pothuajse fituesi tashmë është i betonuar, si në rastin e Prizrenit, si në rastin e Dragashit, si në rastin e Zgjilanit, në rastin e Pejës, pra do të ketë vetëm një garë formale të balotazhit dhe ndoshta do të jetë në moment i analizës se në ligjin e ri, në ligjin që mendoj duhet të amandamentohet, të përcaktohet një marzh, të përcaktohet një përqindje që nëse i pari ka mbi 10%
diferencë nga i dyti, atëherë mos të organizohet fare balotazhi, sepse vërtet janë vetëm shpenzime, janë vetëm shpenzime, edhe sikur të përmbyset rezultati nuk është demokratike, partia 2, 3 dhe 4 të bëhen bashkë për ta rrëzu vullnetin e shumicës. Prandaj, po besoj që me 80% komunave është e përfundume, do të ketë garë vetëm Mitrovic, që është specifike, dhe në disa komuna në Biliq, për shembull ku përqindja është hapet me sfardë. Valdet, si është tek kjo, sepse diskutuam me Argjenin këtë çështjen e Mitrovicës, ka aludime të shumta lidhur me këtë proces zgjedhor që ka ndodhur atje. Cili është kënd vështrimi në spektrin të ndërprer? Si është zhvillimet atje? Në aspektin profesional, kemi pas një kandidat nga PDK i cili ka qenë në kryetar dhe në debate ka qenë shumë i përgatitur. Dhe kjo është një sinjal besimin që e mori, që doli që i parën, po besoj që është notë pozitive për vlerësimin qytetar ndaj një personi, ndaj një kandidati i cili në thelbi njehte punët e komunës. Kishte përballë një kandidat nacional, po e quaj të profilit nacional, ministër, ish deputet, kryetari një partie politike, mbështetjen një kryeministër, një partie numër 1 në vend që është vendosja, pra një fitore morale tashmë zoti Tahiri ka mbritur. Dhe gjastat janë të barabarta, mirë po trajektoria shkon nga zoti Tahiri, sepse unë po besoj që me një angazhim maksimal dhe mbështetje maksimale të lëvizjes vetëvendosje për zotin Peci, po besoj që është arrit maksimumi që mund të arrijet në këtë garë, dhe tani unë po besoj që zoti Tahiri ka gjasa më të mëdha për të zgjedhur kryetar komune. Natyrisht ka shumë rol këtu Lidhja Demokratike e Kosovës, pavarësisht që ka një përqindje të vogël, rreth 3.diçka%, por që në situatën aktuale dhe në parafrimin aq të afërt mes dy partive që janë në garë, unë po besoj që megjithëse numrin e vogël të votave, relativisht vogël të LDK-s atje, përparësia është këtë rast sepse ky numër relativisht i vogël mund në lehtë të orientohet në njërin kaht të votës. Prandaj ka shumë rëndësi edhe qasja këtyre dy partive ndaj LDK-s, pra ofertat ndaj LDK-s dhe do të ketë rol përcaktues besoj. Po, a mendon kështu? Para se gjithashtu mendoj që mbra me poshtë një deklaratë në një televizion ku tha që për shembull në Shqipëri ka më shumë vota sesa që vota në kuti më shumë sesa që janë të nënshkruar në fletën e votimit. Domethënë, kjo është çështje për cilën duhet të diskutohet e para që të merret prokuroria me të, në mënyrë që dihet saktësisht rezultati i cili është, se përveçse rezultatin e cilin e kanë publikuar Exit Poll dhe rezultatet të cilat janë në KQZ janë kohë shumë kanë diskrepancë mes vete. Edhe është normale të ndodhë kjo një gjë tillë? Në Exit Poll, në analiza kuantitative dhe kualitative dhe sido që të jetë, nuk guxon të ketë marrë kaq të madhe të gabimit në pavarësisht sa janë respondentët, cilët janë pyetur për sondazhin, ndërsa kjo normalisht lë shumë hapësirë për dyshime. Dhe konsideroj që prokuroria do ta bëjë punën e vet dhe fundja do të ishte mirë që ato dy ose në dy vend votime, në fakt në dy qendra votimit, nëse po flasim për dy që po hetohen, atëherë do duhet të shkonin ose në rivotim ose në rinumrim ose të shikohet se çfarë ka ndodhur në mënyrë që dihet saktësisht rezultati. Sepse për pak vota zoti Arjan Tahiri nuk ka arritur që të fitojë pa balotazh dhe në mënyrë të atashme edhe shumë shpejt janë rritur votat zotit Fatën Peci. Për çka lë dyshime të jashtëzakonshme. Edhe nuk mund të themi që nuk është pritur, janë ofruar disa fakte, për shembull që njerëzit e vetvendosjes janë ofruar në afër qendrave votimit, më pasaj kanë qëndruar deri në ora të 2-3 natës, një natë para zgjedhjeve në për fshatrat të Mitrovicës. Unë madje e pash edhe në një publikim në një gazetë lokale aty që kryeshefi një ndërmarrje publike kishte qëndruar në Mitrovic në një fshat të madh të Mitrovicës deri në ora 3 natës. Çfarë kërkon kryeshefi një kompanie një ndërmarrje publike në një fshat dhe atë në prezencë të kandidatit për kryetar të lëvizjes vetvendosje. Pra ai ka shkuar aty me qëllimin që të premtoj vendet pune në mënyrë që të nxjerrë edhe votat. Prandaj konsideroj që prokuroria ka
ka mundësi që ta analizoj e para, Matutje edhe ta hetoj si rastin e Mitrovicës e kryesisht rastin e Shqipulit, i cili Matutje po na del si ma problematike sa i përket rezultatit zgjedhor. Po, dhe vërtet e përmendi pra edhe Argjendi këtu, a ekziston, a mund të ekzistoj realisht një diskrepancë kaq e madhe mes exit polleve dhe rezultateve në KQZ? Shiko, exit pollet nuk janë vota, janë përgjigje të respondentëve dhe nuk është rasti vetëm, nuk po arsyetoj absolutisht, por nuk është rasti vetëm Kosova ku ndonjëherë edhe mund deli pasakt, sepse si në sondazhe, si në exit pollet, gjithmonë në bazë praktikës qytetarët kanë prirje të përgjigjen pro atij që është aktualisht në pushtet. Në këtë rast në komunën e Mitrovicës është në pushtet Bedri Hamza. Dhe gjithmonë është ajo tendenca që votova pushtetin, e votova duke llogaritur të gjasat e mëdha të zotit Hamza, realisht nën kryetarit të zotit Hamza Tahiri për të fituar Mitrovicën. Prandaj po besoj që këtu ka qenë huqja, sepse janë përgjigjur më shumë edhe nëse nuk e kanë votuar zotin Tahiri, janë përgjigjur pro. Mund të jetë një prej faktorëve. Nuk besoj që mund të ketë qenë ndonjë huqje e madhe në statistika dhe në kalkulime, por kjo është për shkak të përgjigjeve qytetarëve. Gjithandaj botës ndodh shpesh që të huqen këto matje, por mirë është që KQZ ka qenë nivel të detyrës, në fat rekord kanë dalur rezultatet, tani kemi një rezultat, çështja që bashkëbiseduesi e përmendi prokurorinë, ajo është çështje ligjore, ajo prokuroria duhet ta bëjë punën e vet, pa periodiku përfundimin e epilogun e tyre, pa periodiku fajtorin, duhet t'i mbledh materialet, kjo në proces dhe në shërbim të mbarvajtjes zgjedhjeve dhe ndaljes së parregullsive. Por garë do të ketë pavarësisht disa dhjetra votave, disa qindra votave, garë në balotazh do të ketë mes këtyre dy partive VV dhe PDK, dhe unë po besoj që gjasat më të mëdha ka zoti Tahiri për shkak atyre që i përmenda më herët, mos përsëritem, mbështetja për zotin Peci nga qeveria, pra është dhënë maksimumi për zotin Peci dhe nuk di më ku mund gjenden vota të tjera shtesë për zotin Peci. Ndërsa LDK mund të jetë përcaktuese në këtë komunë, dhe unë po besoj që kryetari Degë, zoti Plakolli, atje është shprehur i hapur për të dy palët për të bashkëpunuar, prandaj dhe unë po besoj që tashmë veç që në vend kontaktet e para dhe do të ketë ndoshta një bashkëpunim me njërin prej këtyre partive. Po, Argjen. Mendoj që lëvizja vetëvendosje tashmë në Mitrovicë, po flasim për Mitrovicën sepse na ka dalë pak më shumë problematike, ajo do të shfrytëzoj tërë makinerinë e saj, edhe qeverinë, edhe pushtetin qendror, edhe gjithë mekanizmat e saj që të lëshohen në Mitrovicë për ta marrë pushtetin në qytetin e Mitrovicës. Normalisht, Lidhja Demokratike atje ka një përqindje të vogël të votave, por mendoj që nëse orientohet plotësisht elektorati i Lidhjes Demokratike nga njëra parti ose tjetra, ajo do ta fitojë realisht garën. Por çka është më shqetësuese është rrezikimi të cilin ja bën qeveria me ndërhyrjen e saj rezultatit zgjedhor. Për arsye sepse tani më qeveria e Republikës mund të lëshoj më shumë fonde, mund të lëshoj më shumë grante, mund të bëj çdo gjë, mund të punsoj më shumë njerëz sepse ka pushtetin, mund të punsoj më shumë njerëz të Mitrovicës, t'ju premtoj njerëzve që do t'i punsoj. Matutje e ka edhe anën mbështetëse financiare, e për çka këto janë elemente të cilat e rrezikojnë rezultatin zgjedhor. Pra e minojnë demokracinë. Sepse ti nuk mundesh në farforme me bë garë si pushtet lokal me nivelin qendror, kur niveli qendror i ka në dorë të gjitha ndërmarrjet publike të fuqishme në Kosovë, Matutje, ata do të fillojnë tani të premtojnë çdo gjë vetëm që ta fitojnë në Mitrovicën. Normalisht tani mendoj që është koha që institucionet e vendit ta përcjellin në tërësi e në veçanti garën në Mitrovicë, sepse është lëvizja vetëvendosje fitore në Mitrovicë e ka jetike për ta mbajtur gjallë frymën për asaj duke aluduar në atë se është partia më e madhe dhe Matutja. Dhe në qoftë se lëvizja vetëvendosje humb tani edhe në Mitrovicë, mendoj që ajo si parti politike
do ta kuptojnë edhe qytetarët që është kurrër në tërësi, pavarësisht që ka shkuar në ballotazh në shumë komuna, aktualisht është partia e parë që ka shkuar në më shumti komuna në ballotazh. Por tani nëse e humb për shembull, sepse gjasat i ka vetëm që ta fitojnë sipas meje gjithmonë, i ka që ta fitojë vetëm Mitrovicën dhe aty do të fokusohet më shumë që të fitojë në Mitrovicë. Për këtë isha me të pyeta gjën, sepse ka shumë pjesë që është shumë komuna që është në balotazh. Pse pikërisht duhet të ketë fokus te Mitrovica? Po sepse ata e dinë që në tjerat komuna nuk i kanë gjasat të fitojnë. Për shembull, ata e kanë të qartë që në Prizren është e pamundur të mposhtet Partia Demokratike dhe Totaj, sepse ka rezultat jashtëzakonisht të mirë zoti Shaqir Totaj dhe dikun nëse zgaboj është dikun 10% para kandidatit të lëvizjes vendosje. Më tutje në pej, ata e dinë që nuk munden të fitojnë në balotazh, sepse zoti Gazmin Muhaxhiri ka një rezultat të mirë edhe një përqindje të lartë të kundrejt kandidatit të tyre. Më tutje në Kastriot, në Obiliq që mendoj që e ka si rezultatin pak më të përafërt, po prap e din që zoti Kurti edhe lëvizja vendosje e din që e ka të pamundur që t'ia marrë zotit Xhafer Gashi edhe një mandat për lëvizjes demokratike. Prandaj konsideroj që fokusi i tyre i lëvizjes vendosje tani më është vetëm Mitrovica. Edhe më tutje ata gjatë gjithë kohës ju kanë shitur propagandë qytetarëve duke ju thënë që e kemi çliruar Mitrovicën, e do ta marrim Mitrovicën dhe në këtë formë ata mendojnë që t'ju shesin propagandë qytetarëve dhe nëse fitojnë në Mitrovicë ata do ta konsiderojnë triumfale dhe do të jenë triumf për ta këto zgjedhje. Përndryshe nëse humbin edhe Mitrovicën, tani më ata do të jenë parti e vogël dhe do të rrjedhiten si partia e tretë në vend. Ashtu siç ka ndalur edhe partia e tretë në Prishtinë. Po. Në këtë rast po flas për asamblenë komunale. Po, për asamblenë, ata isha me të pyet. Valdet, nëse flasim për këto, a mendon edhe ti realisht që fokusi apo mundësitë e vetëvendosjes në këto balotazhe ku janë në komuna të ndryshme, vetëm mundësi pra janë në Mitrovicë dhe fokusi do të jetë në Mitrovicë në këto zgjedhje. Më 9 nëntor pra po flas. Shiko, sipas praktikës zgjedhjeve të fundit paktën, kemi pas që jo gjithherë i pari e merr komunën. Pra nuk mund të themi që ashtu është jashtë gares në gjitha komunën lëvizjeve të vendosje, për shkak se matematikat e ndryshojnë terrenin. Dhe nëse keni parasysh, unë jam nga Prizreni dhe në Prizren prej vitit 2007 tek ndej, gjithmonë i dyti ka dalur fitues në balotazh. Gjithmonë, historikisht. Nuk ka pas në rezultat kaq dallues mes parit edhe dytit i ndërum. Urna? Nuk ka pas rezultat kaq diferencë rezultati mes parit edhe dytit. Po ka pasur rezultat bukur të thellë, ndoshta në shifrat sakta jo, mirë po me përqindje relativisht madhe, me disa mijëra vota ka qenë dallimi dhe është përmbysur. Kemi rastin e Prishtinës, sa mijë vota ka qenë zoti Mustafa para Shpend Ahmetit. Po, në Prishtinë kemi pas edhe në zgjedhjet e kaluara PDK-ja ka qenë shumë e fortë në Prishtinë dhe ka ndikuar që me fituam atutje Po them që nuk është pa gjasa i dyti gjithmonë, mirë po vetëvendosja pajtohem që ka jetike Mitrovicën, jo për shkak që është pa gjasa në vende tjera dhe komuna tjera, por për shkak specifikave politike në atë rajon, për shkak narrativës së ndërtuar ndër këto vitet e fundit të qeverisë të udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje për atë narrativën e çlirimit veriut, të shtrimit sovranitetit, që nuk po them që nuk është bërë asgjë, është bërë mjaft, duhet bëhet edhe më tepër nga gjithkush që merr qeverinë, por vetëvendosja ka shtyrë me pompozitet këtë agjendë dhe kjo fitoria Mitrovicës do të ishte qeshia mbi tort për ta ndërtuar këtë narrativ, aq më tepër kur tani komunat me shumicë serbe janë rikthyer listës serbe dhe ndoshta Mitrovica do ta balanconte, Mitrovica e Jugut udhëhequr nga VV do ta balanconte këtë narrativ, por unë po besoj që
gjasat që të ndodhë kjo janë më pak për vetëvendosjen, gjasat më të mëdha ka zoti Tahiri, po e them për shkak të specifikave që i përmenda dhe për shkak se mendoj që është lëvizja e vetëvendosjes, qeveria dhe nga lëvizja e vetëvendosjes, lista guxo e kanë bërë maksimumin që mund ta bëjnë për komunën jugore të Mitrovicës, prandaj nuk di më ku mund të marrin votë më shumë, përderisa PDK mund të ketë partner LDK në Mitrovic, dhe unë po besoj që faktor kingmaker në Mitrovic do të jetë Lidhja Demokratike e Kosovës dhe do të jetë pjesë e pushtetit të ardhshëm komunal në Mitrovic. E thash më herët që e thash për shembull për rastin e Prizrenit, po menoj ideja sepse lëvizja vetëvendosje ka ndërtuar me partitë politike, në këtë rast si me PDK-n, si me LDK-n, ka ndërtuar çat lloj raporti që nuk kalon hapësira për bashkëpunim. Për shembull, unë besoj që LDK në Prizren, votuesi i LDK-s në Prizren nuk e voton lëvizjen vetëvendosje. Ashtu siç edhe votuesi i Bashkimit Demokratik nuk besoj që e votojnë lëvizjen vetëvendosje. Mbi këtë parim unë nisa kur e përmenda Prizrenin. Unë po them si njoftim për ju që zoti Mytera Skukaj ka qenë kryetari i komunës Prizrenit, në ballotazh ka zgjedhur LDK-ja. E ka mbështetur LDK-ja. Po ka qenë edhe një koalicion më herët i LDK-s mes vetëvendosjes. Po them që LDK po flas për dy parë zgjedhjet e kaluara në Prizren. Zoti Mytera Skuka fal LDK-s është bërë kryetar, po ashtu zoti Totaj sot është kryetar fal LDK-s në ballotazh. Pra, praktika tregon që LDK ka votuar në dy kohet në zgjedhjet e fundit, kështu që tani më nuk e di nëse mund të orientohen nga një kandidat, por diferenca e theksuar me zotit Totaj dhe zotit Abrashi, unë po besoj dhe votat e kristalizuara të zotit Zafer Berisha, të cilët në asnjë mënyrë, sipas mendimit tim, nuk mund të shkojnë ka vetëvendosje, atëherë i japin komoditetin zotit Totaj që të bëjnë një garë qetë edhe një garë formale për të rimarrë timorin e komunës. Po, dhe sa i përket, vale duat pës për Pejen, sepse ka qenë, mund të them, është komentuar shpesh edhe si një habi që gazi i Pejes, kështu po them, të shkoj në balotazh. A ka qenë për ty çudi? E pritshme? Po ka qenë edhe hera tjera gazi në balotazh. Po flas për këto zgjedhje, sepse kanë qenë goxha të bindur që në këto zgjedhje ka më shku pa balotazh Peja. Po jo, më varet si e lexon. Unë si njës i politikës e shoh që kundër të fortit shpeshherë bëhen disa të vegjël bashkë për ta dëmtuar. Kështu që gazi ka të urën e të fortit, e ka të qetësinë, e ka kompetencën profesionale, cilën e shtyn edhe me dije edhe me guxim. Prandaj për mua nuk ka qenë befasi sepse janë bërë kundër disa palë dhe ky është maksimumi që ata që kanë dalë 2, 3 dhe 4 mund të bëjnë kashimje të fortit. Mund t'ja humbin vetëm 3 javë kohë për ta rikonfirmuar kryedetyrën. Kështu që është punë e kryer çështja Gazmend Muhaxherit, ai do t'i vazhdojë projektet ku i ka lënë dhe ka të sigurt edhe mandatin pothuajse lirisht mund të them edhe mandatin e ardhshëm me këtë tempo të punës përveç nëse ai vetë dëshiron që të tërhiqet. Është gare kryer, është gare përfunduar në Pej. Po. Edhe rezultati është shumë i madh mes kandidatëve, diferenca. Për shembull, Gazmend Muhaxheri ka 46%, vetëvendosja 27%, edhe Alianca 18%, edhe PDK-ja 4%. Gjithmonë PDK-ja faktikisht ka shkuar në bashkëqeverisje me zotin Gazmend Muhaxheri dhe menoj që kjo veç çish po thotë edhe bashkëbiseduesi është çështje e kryer, çështja e Pejës. Është garë sa për sy e faqe. Po, dhe dua që të vazhdojmë diskutimin pak edhe për zgjedhjet parlamentare që po përmenden, dhe Argjend më nisi me ty, propozohet, diskutohet që mund t'jenë në dhjetor, pra në 9 nëntor kemi zgjedhjet sërish të balotazhet, dhe nëse eventualisht parashihet të mbahen sërish në dhjetor, si mund të shkojë, apo sa do ta dëmtoj kjo, mund të them, vendin, sepse të mbahen 3 palë zgjedhje po i bie, brenda një kohe kaq shkurtër.
Po tani na kemi kaluar një fazë bukur gjatë që jemi pa institucione të konstituara. Shumicën e institucioneve, pra dhe gjitha funksionet janë me ushtrues detyre qoftë në ministri, qoftë në rezultate të rëndësishme janë me ushtrues detyre. Prandaj edhe si tërësi kjo ka dëmtuar jashtëzakonisht ekonominë e vendit dhe normalisht e ka dëmtuar edhe qytetarin e vendit. Por nëse ne do të shkojmë tani në zgjedhje qendrore, për çka mendoj që nuk është e nevojshme që të shkojmë në zgjedhje, është e nevojshme që të konstituohen organet e vendit, të konstituohen institucionet. Pra, mendoj që Lëvizja Vetëvendosje si parti fituese e këtyre zgjedhjeve do duhet të ulet me partitë e tjera politike, me Lidhjen Demokratike, me Nismën Social-Demokrate dhe ta bëjnë një koalicion, sepse me PDK konsideroj që nuk kanë mundësi të bëjnë koalicion për shkak të diferencave të mëdha të cilat i kanë, por mendoj që me Lidhjen Demokratike dhe me Nismën Social-Demokrate kanë disa parafrime. Për shembull, Lidhja Demokratike e votoi zotin Nenad Rashiq për nënkryetar të kuvendit, për çka na jep një pamje dhe një indikacion të mirë që mund të ketë parafrime të Lëvizjes Vetëvendosje me Lidhjen Demokratike për qeverisjen qendrore. Por se a do të shkojmë apo jo, kjo normalisht mbetet në vullnetin e partive politike, sepse tani kuvendi llogaritet si i konstituar dhe ne kemi të drejtë ta shpërbëjmë kuvendin tani dhe të shkojmë drejt zgjedhjeve nacionale. Se kush po dëmtohet më shumti nga këto zgjedhje, nga këto sjellje të partive politike, po dëmtohen qytetarët e vendit dhe ekonomia e vendit. Po, dhe para të diskutojmë së bashku me ty Valet dhe me Argjendën lidhur me këto mundësit për ftesat e kurtit dhe takimet të kurtit me partitë politike, dua të pyes për këtë, pra në rast se do të ndodhin sërish zgjedhje, këto dy palë që po konsiderohen, pra fillimisht zgjedhjet lokale, balotazhe dhe nëse të kemi sërish zgjedhje në dhjetor, sa mund të jetë kjo e dëmshme për vendin? Shiko, kjo është rrugë një kashe. Zgjedhje balotazhe më është i përcaktuar dhe zgjedhjet e jashtëzakonshme do mbahen patjetër. KQZ duhet i përvjel mëngët të përgatitet, nuk ka vend për ankesa, zgjedhjet do të mbahen. Ka dhe 9 ditë apo 10 zoti Kurti për të ofru dëshminë se i ka 61 vota, nuk ka fillu, në anën tjetër kemi deklarimet e partive politike, po ato qëndrime që kanë pasur para zgjedhjeve lokale, pra nuk kanë dhënë shpresë për bashkëpunim me Lëvizjen Vetëvendosje, prandaj zgjedhjet e jashtëzakonshme do të mbahen para fund vitit 2025 dhe është mirë që të fillojnë përgatitjet dhe pastaj mos na zënë ankesat, sepse është e kushtueshme, por është e pashmangshme. Prandaj do të mbahen, do të ketë këtë vit do të kemi pra 3 parë zgjedhje dhe pastaj dhe është mirë që të mbahen në momentet kur ka ngërçe politike, kur ka blokadë institucionale, më mirë është të ketë një kosto prej disa milion euro se sa të kemi blokadë shtetit. Mendoj që nëse zoti Kurti nuk arrin që t'ja dëshmojë presidentes që i ka numrat për ta formuar qeverinë, mendoj që dhe e dim këtë që është ligjore që presidentja në këtë rast ka të drejtë që ta mandatojë atë i cili ka dalë i dyti nga zgjedhjet qendrore, pra zotin Bedri Hamza. Dhe matutja edhe zoti Bedri Hamza e ka një afat ligjor në të cilin mund ta dëshmojë ose jo se i ka numrat. Nëse këto edhe partia e dytë nuk arrin që ta dëshmojë se i ka numrat, atëherë do të shkojmë drejt zgjedhjeve qendrore. Mendoj që këtë vit nuk do të kemi zgjedhje, por do të ketë zvarritje të këtilla, tendenca të zotit Kurti për të qëndruar sa më gjatë në pushtet. Por mendoj që presidentja nëse zoti Kurti nuk arrin që t'ja dëshmojë që i ka numrat, mendoj që duhet t'ja jap mandatin partisë së dytë, në këtë rast zoti Bedri Hamza, dhe ta provojë edhe zoti Hamza nëse i ka dhe nëse do t'i bëjë numrat në kuvend. Po, dhe dua të pyes pikërisht për këtë Valdet, pra, sepse përmendi Argjendi këto mundësitë e bashkëpunimit mes partive dhe si sheh, pra, a mund të ketë ndoshta ndonjë diskutim, se Kurti ka thënë që do t'i ezaurojë gjitha mundësitë, pra, për diskutime me partitë dhe pastaj nëse nuk bëhet qeveria do të shkojnë në zgjedhje. Ka deklaruar vërtet më parë. A mendon ti që mund të ketë të paktën parafrime me LDK-n? Kjo çështja e votimit të Nenad Rashiq? Jo, s'ka lidhje fare. Votimi LDK historikisht ka qenë parti institucionaliste dhe votimi pro Rashiq që është në vazhdën e
e hapjes të një shlegu për zgjidhje, pra për ta mandatu presidentja mandatarin për kryeministër, për të dështu herën e parë zoti Kurti, për ta marrë kandidati i dytë mandatin, po ashtu për ta dorëzuar dhe ai mundësinë dhe të shkohet në zgjedhje të jashtëzakonshme. Pra LDK ka vepruar mençur politikisht për t'i dhënë kaje zgjidhjes ngërçit politik që është bërë në vend. Nuk ka për afrim, LDK ka me kohë ka propozuar një qeveri kalimtare, gjithëpërfshirëse me afat saktum që do të ishte e mirë për vendin, nuk është pranuar nga asnjë akter politik, prandaj nuk ka për afrim dhe nuk ka as logjik politike të formimit të institucioneve nga opozita tashmë në këtë fazë. Kur kemi zgjedhjen e presidentes apo presidentit, skadimin e mandatit të presidentes pas pak muajsh, dhe pastaj këtë do ta dëshironte ndoshta pushteti aktual që t'ja lënte qeverinë në dorë për 2 ose 3 muaj opozitës dhe pastaj të i kishte durët e lira për një fushatë të re me sloganin t'i heqim këta të vjetrit që kanë shkatërruar vendin për 20 vjet. Prandaj këtë nuk guxojnë ta bëjnë partitë opozitare për një qeverisje 2 ose 3 muajore, pra zgjedhjet po përsëris janë rrugë një kashe dhe nuk ka, ndoshta nuk do të ketë nevojë personi i dytë që mandatohet nga presidentja pas kalimit të afatit 15 ditor, ndoshta ai t'i shfrytëzoj afatin prej 15 ditë, do ta dorëzoj më herët për shkak të organizimit zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Pra është çështje e kryer, nuk ka asnjë dilemë, nuk ka asnjë parafrim mes partive politike dhe mbi gjitha nuk ka interes politik. Është pritur kaq muaj, nuk është bërë qeveri opozitës, çfarë kuptimi politik ka, nëse dhe relevancë ka, nëse firmohet tani dhe rrëzohet në kohën kur i s'ka dhënë mandati presidentes. LDK është shprehur qartë që pa një qeveri ku sigurohen numrat për presidenten, pra me një shumicë cilësuar prej 2/3 nuk do të jetë pjesë e qeverisë. Por zotri Hoxha, pati reaguar Kurti edhe deklaron realisht që thotë që i ka numrat për qeveri. Po deklarimet nga thënën të bërë një det i tërë, apo kupton. Kështu që numrat nuk i kishin, nuk i kanë dhe nuk do t'i kenë për formimin e qeverisë, sepse janë numra, nuk ndryshojnë, nuk jemi zgjedhje të reja. Janë 48 numra plus në variantin më të mirë 10 të minoritarëve jo serb, që bëjnë 58. Shto këtu edhe disa nga komunitetet jo serbe të cilët kanë kërkesa, të cilat besojnë të paplotësueshme për formimet komunave të reja në vend, pra janë shumë barriera që pamundsojnë formimin e qeverisë, pra numrat nuk janë as nga opozita, nuk janë as nga opozita deri tashme. Zgjedhja do të ketë, mirë që do të ketë, sepse nuk mund të jemi peng i tekeve personale politike, duhet të maten edhe një herë forsat, ta kthejnë besimin të qytetarit, dhe rekomandimi im për zgjedhjet e ardhshme të jashtëzakonshme është që gjatë fushatës të zhduken vijat e kuqe, të premtohet projekte konkrete dhe të premtohet që do të bashkëqeverisi me atë parti politike e cila e parafron programin politik dhe programin zhvillimor të vendit me programin tim për shembull, dhe atë parti që i konsolidon raportet me partnerët ndërkombëtar, që avancon çështjen e Kosovës, që shndron Kosovën edhe një herë në partner të besueshëm të perëndimit, dhe këto do të jenë kritere për bashkëpunim. Mos vendosen vijat kuqe për bllokim, por kritere për bashkëpunim. Po, Argjend, a mendon edhe ti kështu pra fillimisht, a ka Kurti votat për qeveri dhe ça mund të premtohet në zgjedhjet e ardhshme? Zoti Kurti nuk i ka votat për ta formuar qeverinë, këtë tashmë ne e dimë dhe e kemi të qartë. Por unë mendoj që partitë opozitare, pavarësisht mendimit që tha i nderumi bashkëbiseduesi, mendoj që partitë opozitare duhet që të tulen në tavolinën e bisedimeve, të dakordohen edhe për presidentin, të dakordohen edhe për bashkëqeverisje, në mënyrë që të ndalet këtë qeverisja të cilën e ka zhvilluar zoti Kurti për këto 5 vite. Ne kemi sot një Kosovë e cila është në sanksione, një Kosovë e cila është e getoizuar nga vendet e Bashkimit Evropian, një Kosovë e cila ka raporte në nivelin më të ulët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, andaj konsideroj që është e domosdoshme që partitë politike të angazhohen
që ta ndalin këtë keqeverisje të zotit Kurti. Edhe sa i përket çështjes së presidentit, zgjedhjes së presidentit, mendoj që presidenti në këtë rast, kush do të qoftë, sepse se dim kush do të jetë kandidati se si do të jetë, por mendoj që ai ka mundësi të zgjedhet edhe me një shumicë të thjeshtë. Pra nëse partitë opozitare i kanë numrat për ta formuar qeverinë, ata do t'i kenë numrat edhe për ta zgjedhur presidentin e ardhshëm. Dhe konsideroj që është e domosdoshme që partitë politike të ulen, të bashkëbisedojnë. Por mua më habit një fakt, qëndrimi i betonizuar i lidhjes demokratike të Kosovës, e cila përgjatë këtyre muajve nuk ka lënë hapësirë që të formohet një blok opozitor kundër zotit Kurti. Për arsye sepse po shihet që është e pamundur që të mposhtet zoti Kurti nga një parti e vetme politike. Mendoj që partitë politike si PDK, si LDK duhet edhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës duhet të bashkohen në mënyrë që ta nxjerrin Kosovën nga kjo krizë në të cilin e ka futur zoti Kurti. Dhe konsideroj që mandatari i dytë në këtë rast që do të jetë zoti Bedri Hamza, mendoj që do t'i bëj numrat për themelimin e qeverisë dhe qeveria do të udhëheqet nga zoti Bedri Hamza për një kohë të caktuar deri në zgjedhje. Por edhe në qoftë se brenda kësaj periudhe derisa të zgjedhet presidenti, sepse më duket në prill të vitit të ardhshëm i s'ka dhënë mandati presidentit. Sado që do të jetë shkurtër qeveria e ardhshme, në qoftë se nuk zgjedhet presidenti, është e mirë për Kosovën, sepse po i ndalet e keqja Kosovës. Dhe mendoj që shkuarja në zgjedhje më tutje, qytetarët do ta kuptojnë drejt se kush punon dhe kush angazhohet për Kosovën, sepse brenda 4 muajve do të mund të riparoheshin disa gjëra, siç janë marrëdhëniet me Bashkimin Evropian, marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fillimi për të zhvilluar disa politike zhvillimore ekonomike dhe më tutje, dhe konsideroj që nuk kemi nevojë për zgjedhje tani në këtë vit deri në vitin e ardhshëm në rast se nuk zgjedhet presidenti, për çka unë mendoj që edhe presidentin opozita i ka numrat për ta zgjedhur edhe presidentin e vendit. Edhe për fund dua t'ju pyes kështu, në rast se shkohet në zgjedhje nacionale, çfarë mendon zotri Hoxha për nis me ty? Cili rezultat, çfarë rezultate na pret? A do të jetë një rezultat i njëjtë? Tashmë skena politike është etabluar në 3 pole të barabarta. Pra nuk do të kemi më 50%, nuk do të kemi 42%, po besoj që do të jetë e paparashikuar, por do të jetë rreth nivelit 30-35, dikon për rreth 3 partitë kryesore në vend. Pra është tripolare dhe pastaj mbaret edhe prej fushatës, mbaret prej bindjeve qytetare që kanë kriju gjatë këtij ngërçi institucional, nëse do të përkthehet në votë. Pra, ajo vërtetë është që do të kemi një gardë barabartë paktën mes 3 partive politike dhe do të ketë rëndësi shumë kujtojon kryeqytetin. Nëse Lidhja Demokratike e Kosovës se fiton kryeqytetin që unë besoj do ta fitojë, i ka të gjitha premisat, atëherë mund del shumë mirë dhe në zgjedhjet e përgjithshme sepse hyn favorit për këto zgjedhje, ndërsa lëvizja vetëvendosje është në rënje të lirë që nga 50.02% që ka pasur në vitin 2021, dhe kjo nuk po them vetëm në aspektin e analizës ndaj lëvizjes vetëvendosje, por është një trajektore normale politike e rënjes që ndodh tek partitë që arrin kulmin. Kështu ishte Lidhja Demokratike e Kosovës pas lufte me Ibrahim Rugovën dhe kur filloi rënja pastaj zbriti deri në 22%. Kështu që është ky proces po ndodh, po normalizohet skena politike, nuk ka asnjë gjas minimale që asnjë parti politike qeverisë vetëm ta shëtutje në Kosovë. Prandaj po lidh me thënien time para kësaj here që partitë duhet vendosin kritere bashkëpunimi me njëra tjetrën, jo kritere dallimi dhe bllokimi, sepse është e pashmangshme bashkëqeverisja të paktën me një partner të madh dhe si alternativë mund të jetë edhe partneri siguros me një numër më të vogël të votave. Po, Argjend, për fund, si është një rezultat mundshëm? Po rezultatet më nuk do të jenë rezultate me dallime të thella zgjedhore, siç kanë qenë dy parë zgjedhjet e kaluara në zgjedhjet
kur lëvizja vetëvendosje fitoi mbi 50% dhe tani kur lëvizja vetëvendosje fitoi me 42%, nuk do të ketë më rezultate të atij niveli as për lëvizjen vetëvendosje, por as për partitë të tjera politike. Do të ketë një normalizim të rezultateve zgjedhore dhe si e tillë mendoj që partitë politike do ta kenë të domosdoshme që të bashkëpunojnë për të themeluar institucionet. Ndonse unë ende besoj tani pas konstituimit të kuvendit, besoj që nuk do të kemi zgjedhje shumë shpejt, zgjedhje qendrore. Po. Dhe me kaq që edhe po përfundojmë këtë pjesë, Argjend, falenderoj shumë për kohën e për këto diskutime dhe ti zot Gjoxha, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte. Faleminderit. Dhe të dashur shikues, para se të ndajemi